Mirë jemi rikthyer në studio. Ardi Veliu është larguar nga drejtimi i agjencisë mbikëqyrjes policore. Burime për Euronews Albania bëjnë me dije se kreu i kësaj agjencie ka dorëzuar dorëheqjen tek ministri i Brendshëm, ndërsa pritet që shkarkimi i tij të zyrtarizohet në orët në vijim. Vetë zoti Veliu në fakt e ka konfirmuar këtë fakt për Euronews Albania. Deri më tani nuk dihet ende arsye që kanë çuar në këtë vendim të Ardi Veliut, i cili e ka mbajtur këtë post për gati një vit. Më herët ai ka qenë zëvendës ministër infrastrukturës, ndërsa ka mbajtur edhe postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Ai zëvendësoi në këtë post Muhamet Rumbullakun, i cili u emërua drejtori i përgjithshëm i policisë.